quem Cindy, 18 vjeç, pjesëtare e grupit ashtu quajtur Robofulls, të përbër prej 5 antarësh, 3 prej cilëve nuk janë prezente në prezantim. Ne kemi ndërtuar këtë krah robotik me funksion ndërhyrjen në të gjitha sektorët ku është e vështirë që njeriu të veprojë vetë ose tepër e rrezikshme, ose në ndodhi të tjera ose vende të tjera ku kërkohet precizion i lartë. Gjithashtu, krahët robotik janë një pajisje e cila përdoret gjërësisht në industri si të prodhimit masiv, ashtu dhe në atë të ndërtimit. Kështu që qëllimi ynë për ndërtimin e këtij roboti ishte që ndërtonim diçka të kohës, por që të përpiqeshim ta përmirësonim, duke ose duke e thjeshtuar ose duke shtuar disa tipare shtesë për ta çuar një hap më tej. Kështu që kemi ndërtuar këtë krah robotik që komandohet nga një smartphone. Truri i këtij krahu është pajisja Arduino, e cila e komandon atë. Dhe për ndërtimin e saj më tej do flasë Nesti. Përshëndetje. Quhem Nesti, 17 vjeç. Atëherë për ndërtimin e krahut ne kemi përdorur motora servo. Ata një Bluetooth i cili ai bën lidhje nëpërmjet celularit dhe Arduino, i cili është truri kompjuter, truri krahu që jep komanda kur duhet lëvizë motor, kur nuk duhet të lëviz. Edhe kemi ndërtuar gjithashtu edhe programet celularit, i cili bën lidhje me Arduino. Edhe nëpërmjet programit celular mund të komandojmë krahun të vëjë në pozicionin ku duam neve, të kap një gjë, ta lënë në një vend tjetër ose të organizojë disa gjëra. Lidhja me Arduino, mes Arduinos dhe smartphone-it është bërë nëpërmjet Bluetooth. Nëpërmjet Bluetooth-it. A mund të bëjmë një provë, lutem? Patjetër. Le të themi që kemi këto objektin këtu. Po. Le të japim një komandë krahut robotik që të ma japi në dorën tjetër. Patjetër. Okay, shumë bukur. Duhet punojmë një cik me precizionin. Po. Me ndjeshmërinë, kështu që besoj që është një sprovë e kaluar, le të them. Komplimente, urime për punën, edhe urojmë që ta çoni akoma më të tjerë.